Se ka smunje që shirë, që këtyre. Dimët i kanë nalë, në toni nalë mi kohë, e tash më mirë pa dima. Sa shëndet i nderum? Të e të e se ma shumë heq. Sa po mundesh me ia dal ti me kolicë që po punon këtu në treg? 50 cent. Ma shumë jo. 50 cent? Eh. Gjatë ditës? Po, gjithë ditën pa hongër, pa pi, jam. Që është gjithë dhe këtore kesh. Qëtash, jo. Se ka smunje që shirë, që këtyre. Dimët i kanë nalë, në toni nalë mi kohë, e tash më mirë pa dima. Sa po ju përkrah shteti, Shteti juve si hiç. pensionera që po Po, unë jeni jam- dalë për idare me kolicë me Unë as jam në dima, as në penzi hiç. Pse nuk e merr ti asnjë penzi? Se e, po, ko- komuna Podujevës, ajo e toni hek ma kohë. Si i komunë, si e marrë për si. Ti i komunës të Podujevës, a? Po, E po punon këtu në treg. po, Sa po po, marrë. sa po mundesh ti me udhëtu çdo ditë prej a udhëton prej Podujevës vjen këtu në treg? Jo se prej Brajne. Prej Brajne ti çdo ditë udhëton Po. me kolicë Po. për me ardhë Eh. me me mu bo idare Po. për shpi. Se p- mos pare për vete, që gruja më ka dikë, të tënat, Me kanë jeton në shtëpi? vetëm. Veç vet. E. Se më duke të shku të spitalit ore. A ki fëmija, a ki dikën? a? Ju, Jeton veç vet. vetëm. E, E ki shtëpinë e këtu, a ki? kam një shtëpi në Ram njës atje, kam mos aty, një herë këshi e ble ma kohë. Tash e ble shtëpinë. Po, tash aty e marrë, e toni për ata hek ma kohë dimët. E tash jam Ai të ta, ma... ai ti ai të ndihmon për për harqe për Po, kohë. e, Ti ë, në mëngjes vjen këtu, po, pa hua, pa pi, pa tanët. tonë ditën rrën pa hongër, pa Po. pi, E. me kolicë, për më mujt mi bo Diçka. 2-3 euro, Edhe që s'po dalin. s'po dol. E, Rrugën e pagun kur Po. s'kesh në fshat. po, Rrugën me shku me ardh, Po. edhe në fund ti i nxjerr nashta 5-6 euro edhe nuk mundesh m'ja dol për ju. E, e, unë i lutna edhe e zotit një mam. A u kon komuna mu interesu për juve, Po, jo ose të juve. dikush me dol që me ndihmu, me thonë ti ndihmoj E që prej, na, prej institucioneve, na shu dokumentet, ala shu që ka dimat. Ani, s'ka bu nuk ka di. Ani, unë e si të këlli të që tash, e tash punë në kohë. E, po do të si është si shu. po do të me shty ngadal ngadal, sa Po. sa del del. Se përse vetëm, jam pas mi, pa gru, pa tënët. Se gruja ka pas mune keqe. Unë, Që ka sa dek, që sa ka vdek gruaja? se 3 vjetë. Që 3 vjet. E, Që tash po jeton i vetëm, po vetëm. del këtu, sa apo të përkrohin edhe këtu këta E ty ka pak po, ani vje. Se isha, isha, isha dek po unë. Ani vje. Se për smu që qërë, të, të spitali e era që ta, pas edhe më do të e ronë, për leta. E s'kam ka i marrë aty. U do me pagu 5 euro për Po, për letrat, për Po. ato, për me t'i shkru i laqe. po. Se unë s'kam ka i marrë. Ani vje. Për na po shprehim e knaqësinë inshallah del dikush e të ndihmon edhe prej komunës, prej këtu me ta bo një zgjidhje ty sa vjeçar je bac? Se letra e timit të kallzoj, Hajde se s'ka dert, veç që se je 68. E. Se e, këto, qëta shfaqe i kom zjerë, komunë Prishtinës. Se Na po i bëjmë apel komunës e, të Podujevës me dol, me të këshyr, qysh po jeton, Jeton. a ki nevojë për, për diçka edhe a ki nevojë me të ndihmue. tash këtu i kom lejt dokumentat. Tash je dolë në Prishtina, Po. me komunë Prishtinës. Po edhe komunës Prishtinës na i bojna apel që me dol, mi, mi, mi shikue këto raste si ti qysh je sa ka nevoj, a ka nevoj mi ndihmu, apo ka nevoj për, për gjona ushqimore, apo çdo sen. Për që të qëta, një ronë na kanë, dhe dima, që që ka pak, na në i marqin. E do ke pagu... E pensionin, a e merr pensionin? Ju. Se hala i ri jam, Nuk, dim, nuk takon hala po, pensionin. e dimat po. Ani, e i kanë hjek, një këshi, suni ko atina e tore të dorë Prishtinë i ka ble shpinë. Shpinë të të kush i ka ble. Jo, as shor as kur. E, ai këshi ai ka ble shpinë, ramë Se shkoj e vjetër të stas, ato si ka ble ai. Ani, e ta shpinë, të atina jam të nejtë. Vac na të rujna shëndet ty, inshallah del dikush, e të ndihmon, Në që ko mirë një mu, si ma shpejt. me të ndihmu, ka me dol shumë shpejt, dikush ka me të ndihmu, edhe me ta bo një zgjidhje, edhe me ta bo një kosto mujore, që ti mos me dol mo me këtë kolicë, në këtë mosh, me dol me punu, po me të ndihmu, për shembull, sot do pak kush mundet me, me dol edhe me të ndihmu, mos me të lanë rrugëve kështu në këtë mosh. Rohe më lonë. E, të sa të moj, që që për zalgi këti. Kur të jesh, do të fshirë dikun. Të rujmë na shëndet ty. Haj, po.